të martën vëmendja në Bruksel ishte Pekaja Kallas. Për 5 vite të ardhshme ish kryeministre e Estonisë do të jetë shefe e diplomacisë dhe sigurisë së bashkimit evropian. Gjatë një seancë dëgjimore në Komisionin për punë të jashtme të Parlamentit Evropian, kjo paraqiti vizionin e saj për BE-n që, siç thotë, do të jetë aktor i rëndësishëm gjeopolitik i botës. Drejt këtij synimi shkohet edhe me politikën e zgjerimit, sidomos me rajonin që ka 6 shtete, pra Ballkanin Perëndimor. Kosova është i vetmi vend i rajonit që në rrugën e saj drejt synimit për të hyrë në BE nuk e ka as statusin e vendit kandidat. In the next 5 years, zgjerimi e bën unionin ton më të fuqishëm, kurse anëtarët e reja të BE-s më stabile e më të sigurta dhe na bën të gjithë neve më shumë të përparojmë. Në 5 vitet e ardhshme neve na duan rezultate të qarta këtu. Unë do punoj dorë për dorë me komisionarën për zgjerim për të arritur këtë qëllim. Në portofol të punës, Kallas do të ketë ekskluzivisht sikur paraarsi i saj spanjolli Josep Borrell dialogun Kosovë-Serbi. Këtë proces e përmendi shkurt dhe si njërin nga dy shtigjet që punon BE-ja bashkë me atë për zgjerim drejt Ballkanit, ku ajo thotë se do të zhvillojë ndër vizitat e para. The other track is of... Shtegu tjetër është natyrisht dialogu Prishtinë-Beograd, ku të gjithë paraarsit e mi politik kanë investuar shumë kohë dhe kjo do të sillte stabilitet në rajon. Kallas, që është në listën e zezë të Rusisë, tha se bloku evropian duhet të mbetet mbështetës i Ukrainës që po përballet me agresionin ushtarak nga fqinja e saj Federata Ruse. Ajo potencoj se nëse agresioni e fryte në një vend, atëherë kjo është ftesë për agresion në një vend tjetër. Prandaj, sipas estonezës, agresioni rus në Ukrainë duhet të dështoj. Në rast se Parlamenti Evropian konfirman të gjithë komisionarët e ri evropian, gjatë nëntorit, atëherë me 10 vjetor nis mandatin për bërja re e Komisionit Evropian që udhëhiqet nga Ursula von der Leyen.